110 familje që kanë prenotuar apartamente në një pallat në afërsi të ish-parkut autobusave në kryeqytet, protestuan përpara prokurorisë së Tiranës në kërkim të pronës së tyre. Një vendim i gjykatës së apelit i dhjetorit 2022 u jep të drejtë atyre për të hyrë në prona, megjithatë, urdhri i ekzekutimit nuk është bërë akoma nga prokuroria. Thonë se prej 3 vitesh po kërkojnë të drejtën në dyert të institucionave, por akoma pjesa më e madhe jetojnë në banesa me qira. Ndërtuesi Albert Almuça dhe investitori Sinollanaj, për shkak të konflikteve financiare mes tyre, i kanë ndaluar prej kohësh të hyjnë në pallatin e ndërtuar. Një vendim i dhjetorit 2022 i gjykatës së apelit të Tiranës u jep të drejtë 4 prej pronarëve të apartamenteve për hyrje në banesa. Në këtë vendim, gjykata një edhe 116 të tjerët që kanë të njëjtin problem. Prokuroria pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë duhet t'u mundësojë edhe të gjithë blerësve të tjerë përdorimin e pasurive të paluajtshme sipas kontratave përkatëse, njësoj si për shtetasit të cilët kanë paraqitur ankim ndaj vendimit të shkallës së parë. Por ky vendim i gjykatës së apelit do të ekzekutohet nga prokuroria vetëm për 4 apartamentet e denoncuesve, pasi sipas saj në vendim nuk janë emrat e pjesës tjetër. Megjithatë, banorët pretendojnë se vendimi i gjykatës është i qartë dhe i përfshin të gjithë. Ty është përfshirë dhe pjesa tjetër e vendimit që përfitojnë dhe pjesa tjetër e banorëve. Por këta në prokurori nuk duan ta zbatojnë dhe neve na zvarisin, ndërsa aty është shkruar bardha në zezë. Nuk kam pse ne duhet presim. Ne duhet futemi bashkë me ata të katër që kanë marrë vendimin. Kemi firmos me karta identitetit me gjitha i kemi. 120 familjet që kanë bler apartamente në pjesën më të madhe kanë përfunduar pagesat dhe kanë lidhur kontrat me ndërtuesit. Sinollana dhe Albert Almuça për të njëjtin problem përdorën armët. Më 13 janar 2021, ku pas përleqes fizike, sherri përfundoi me plagosin e Sinollanajt.